Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Blerina, edhe pse the që skandalja është dukur javë pa ngjarje, kolegu jon që na ndihmon për programin Florenci. Florenci me f, po. Zerllari ka arritur të mbledh ca thagma. Aha. Të cilat po ti shohësh të përmbledhur kështu të japin një jo, pastaj gjeta unë. Është një skaner Shqipërisë. Gjeta unë, pastaj po jepi. Do ta filloj me një frazë lapidare. Trupin e kam zjarr. Trupin e kam e kam zjarr. Uh-huh. Kush mendon se ka thënë? Keni një ide kush mund ta ketë thënë? Një me temperaturë me siguri që është duke duke u ankuar që ka zënë gripi. Ka thënë edhe lahem në temperatura minus 25 gradë. Që është, le të themi, arsyeja pse ty të zë gripi. Është një 60 vjeçar. Aha. Uh-huh. Është një 60 vjeçar, po të duash ta gjej. Apo mos ta lëmë kaq apo në rendin e kundërt. Pra, ajo dhe është zjarr dhe për të ftohur, për të shuar epshin, lahet në temperatura të ulta. Unë kam një foto të tijën që unë besoj që është foto e bërë. Po, kam një foto të zotërisë që zhytet dhe bën not në borë në Voskopoj. Po, më rekomandoj. Dhe ka thënë, pra, deklarata e tij për mediat kanë qenë konçize. Ëh. Konçize. Lahem dhe në minus 25 dhe 30 gradë dhe minus 30 gradë. Ja kam kaluar dhe Putinit. Ishte mirë deri këtu. Faktë, pak. Vdiq. E mendoj, jo, menderosi, domethënë, çdo gjë po shkonte shumë mirë derisa bëri këtë krahasim me Putinin. Unë them që nëse ka një arsye më tepër që ne të suportojmë çështjet ambientale dhe këtë luftën kundër ngrojes globale, është edhe që të vazhdojmë të lejojmë këtë zotëris, pra të mos shkrin këto akuj minus 25 gradë, ne të mund të kemi akoma temperatura të tilla, që ai të vazhdojë i qetë jetën e tij. Të qetë në minus 30 gradë. Putinin. Edhe pse unë mendoj që zotëria, jo zotëria, po kushdo që e do shumë akullin dhe të ftohtin, unë besoj që është kato instiktet e maçokut, që kur kërkon të riprodhohet, mund të bëj me qindra kilometra, do mund të kaloj edhe shtetet e tjera, vetëm për të riprodhuar. Kështu që për një cop akull, unë mendoj që ky mund të marrë rrugën e deri në Rusi. Unë zbulova koloj që dy trajner futbolli goditën me grushta futbolistin e tyre në Sarand. Po, është shumë e vërtetë kjo që ka ndodhur. Po. Është shumë e vërtetë kjo që ka ndodhur, po. E goditën. Nuk e di arsyen. Domethënë lajmi është. Mua e kuptoj, është lajmi është shumë shqiptar, po gjëja që domethënë ndërkohë që ndodhi kjo, ndodhet diçka tjetër. Një fok ka vizituar bregdetin e Sarandës dhe mu duk momenti më i keq për fokën se gjithë vëmendjen e morën këta që rrafën dy trajnerë që rrafën lojtarin e tyre. Dhe pa arsye ende. Sepse don kujt mund i hyjë si foka? Ndërkohë që dy trajnerë sulën dhe bëjnë si më thon play lojtarin e tyre, nuk është për të qarë në fakt, por në kushtet që jemi dhe pamundësi për të zhytur në minus 30 gradë, unë mendoj që le të qeshim nga pak. Atëherë, unë mendoj që lajmi është ndryshe, Kolo, që edhe foka u çudit nga ajo që pa, pra nuk e kishte fare në plan që të ndalonte në Sarand, po dëgjoi këtë lajm edhe u avit disi në breg. Po hedh një sy tha. Edhe po. Të rrim pak tek akulli dhe të ftohtët. Pas kemi shumë raste janë shtuar në pogradezën Korçë, rastet me thyerje. Thyre, pra janë fraktura nga rëzi. A, po nga të rëzi. Nga shkarje. Nga rëshkirë nga akull. Dhe këtu, unë mendoj që është momenti për të mbështetur publikisht atë teori konspirative që thotë që akulli në të vërtet krijohet nga ortopedët. Dhe kontrolohet, grica do më të kontrolohen nga ortopedët. E interesante shumë, dëgjoj. Kam një lajm që është më shumë një fotolajm dhe unë nëse ti do mund të shkoj edhe të gjej trupin e lajmit, por besoj që flet shumë për te edhe titulli flet shumë për vete, për artikullin ose për lajmin. Thotë, nga dyshekët te koltukët dhe televizorët, Bashkia e Tiranës aksion pastrimi në të gjitha njësitë. Ti do mendosh që do pastrojnë koltuqet dhe televizorët e që hidhen në plera. Ashtu është, që hidhen në plera. A, nuk janë dysheqet për shkak të brenda zyrave të bashkisë? Edhe unë ashtu kujtova, sepse vërtet punojnë shumë dhe mund duket shumë normale kur ti punon 24 orë të flesh edhe në zyrë. Është pak si në Google. Por nëse ata duan të jenë të respektuar për punën që bëjnë, le të flenë në dysheme. Po duan vërtet sakrifikojnë për këtë vend. Siç po sakrifikojnë me shumicë në fakt. Bukur, do kalojmë. Jo, atë themë një kam një dy lajme. Po. Që mendoj që janë të domosdoshme për t'u thënë publikisht.
E para, kemi një lajm për një 25 vjeçar i cili ka thyer arrestin e shtëpisë për të vjedhur gjimnazin. Shi, mua më shqetëson fakti pse duhet vjedhë gjimnazin kur mund vjedhë një bankë si zotëri ose një kudion. Jo, nuk dua simuloj vjedhjen e bankës, por në një, është një qytet ose qytet që nuk ka banka. Malësia e madhe ka të gjitha. Sigur. Vetëm gjë që s'ka janë shkollat, gjimnazet. Po ky gjithë vetëm një gjimnazi qarkullon dhe e sulmoi. Mund të thjesht këtë qen kurioz se çfarë bëhet aty brenda. Këtë mendova dhe unë, ose ka dashur të shkruaj historinë vetë në bankat e shkollës. A, mos ka menduar që bank, në fakt, kur ti thua do shkoj të vjedh një bank. Vjedh ato shkollës. Vjedh bankën e shkollës, bankën. Jo bankën. Mund të qenë një misunderstanding, një lost in translation. Do të jap dy gjëra të voskla fare. E para, po shiten, janë të ndaluara me ligj, por me që lexoj këtu në lajme, po shiten kudo në Tiranë dhe bëhet fjalë për falsetot e rripit siguribit, një aksesor që po rrezikon jetën e njerëzve. Dhe unë do në vuajta shumë për kuptuar falsetën, se unë falsetën ato... e dhja teknik muzikore, por në qenë ka një mrokull ke falsetoja që vjet, një rrip falso, për të gënyur njerëzit, domthonjë që gjasme ke vënë. Për të gënyur policin. Po. Unë kam ja 10 bluza me një rrip të zi këtu domethënë. Bukur, nëse do të kishte qenë Kloj me ne, do të kishim dëgjuar tashmë në kufje ikim. Por Kloj nuk është dhe ne po bëjmë pak sipas shefit. Atëherë, meqense Kloj nuk është, a mund të them edhe një lajm tjetër? Jepi. Sepse është lajmi ikim. Madhor, do të jemi dëshmitar të historisë. Ikim. Po bëhet gati një projekt ligj. Inteligjenca artificiale do të përdoret për tendra. Po lëret se sipas Spiropalit ul korrupsionin. Pa pa. Pra, domethënë, tani do shpëtojmë për fare. Jo vetëm kaq, po do shkatërrohet AI në gjithë botën sepse don imagjino ne do jemi dëshmitar se si inteligjenca artificiale do rebelohet ndaj njerëzimit kur ti refuzon dosjet e tendrave për shembull në Shqipëri. Jo, të lutem, jo. Faleminderit, kam ngrënë. Dhe më habit shumë fakti që ndërkohë që inteligjenca artificiale është vazhdon të jetë akoma një diçka e panjohur, e paditur dhe shumë jashtëzakonisht e kushtueshme mbi të gjitha. Dhe rrezikshme. Ktu Befas ka vendosur që ta thrasin të qeverisë. Po më me gjithë ne nuk qeverisim dot. Ne çfarë na dhe na qeverisi roboti. Çfarë na kushton të hapim gojën dhe të japim ajër? Ne mund të hapim gojën, po të vinë 2-3 njerë. Edhe të bëjnë. Sa gjëra mund edhe thjesht të thuan orat. Po, sigurisht. Kloe, e ke ti fjalën tani se u zgjatëm shumë, jepi ajër.